أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të nderuar vëllezër, tepranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani Fesnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat i ndriçojnë besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot me lehen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala do të vazhdojmë me sqarimet që nxirën nga hadithi me numër 3296 që e përmendëm edhe dje, ku Imam Nevevi rahimullahu ta'ala thot: wa an Abu Hurajra radhiyallahu anhu wa an Abi Hurajra radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal: al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul wa khairu sadaqati ma kana an dhahri ghina ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله. Thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: dora e lart është më e mirë se dora e ulët. Fillo me familjen tënde, sadakaja më e mirë është ajo që jep njeriu kur është i pasur. Ai që synon dëshmërinë, Allahu e bën të ndershëm, dhe ai që mjaftohet me atë që ka, Allahu e bën të pasur. Ne përmendëm disa sharime në lidhje me këtë hadith, që sot me lejen Allahu subhanahu wa taala dhe ndihmën e tij të vazhdojmë të japim edhe disa sharime tjera. Për tyre, vlera e dorës së lartë, vlera e dorës që jep, vlera e dorës që zgjatet, vlera e dorës që u del në ndihmë në njerëzve me nevojë, skamnor, të ngrohtë, jetima e kështu më rath. Thot Imam Ibn Hajeri rahimullahu ta'ala: dora e lart është dora që jep, dora që shpenzon, e dora e ult është dora që lip. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thirr besimtarin, ka kërkuar prej besimtarit që tjetë dora e lart, dhe thot: men te kefele li en la jes elen nase shejen fa atakaffalu lahu bil janna. Kush më garanton, kush më garanton që s'ka me lip prej njerëzve kur gjo, unë i garantoj ati gjennetin. Thot Thawbani: une o i dërguar i Allahut dhul gjelal, fa kane la jes el ahaden shija, anda ishte prej atyre që nuk kërkon të asë gjën prej njerëzve. Pa marë për asë që farë gjendje kishte, çfarë vështirësie dhe situatë kishte, nuk kërkon të asnjë send prej njerëzve. Këtë hadith e transmeton Imam Ebu Davudi në sunën e tij, për të cilin hadith Sheikh Albani rahimullahu taala thotë që është hadith sahih. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i motivon njerëzit muslimanët, sidomos ata që janë të ri e të fuqishëm, që të veprojnë e të punojnë, jo të ulen e të lipen, dhe thotë: "Liyanjaghdu ahadukum fayahtiba ala dhahrihi fayatasaddaq wa yastaghni bihi min an-nas khayrun lahu min an yas'ala rajulan ataahu aw manahu dhalika fa innal yad al-ulya afdalu min yad al-sufla wabda biman tawl." Fat me shku dikush sabah me mbledh dru për me ishit ato, e pastaj të bën parë me dhon sadaka dhe ti mjaftojnë ati për jetën e ti, është ma mirë se sa me kërku prej njerëzve. I dha apo nuk i dha aj ati. Dora e lartë është ma e mirë se dora e ullët. Fillo me familjen tënde. Këtë hadith e transmetoi Imam Muslimi në sahihin e tij. Po shiko, kjo është porosia që edhe dje e dham, porosia e përgjithshme e islamit, që muslimani i fuqishëm ta lip rrezikun e tij me punë, ta angazhohet me punë, jo të rin konkreç e i mbështetur për muri e të pret kush ka me i nimu ati edhe kush ka me i dhon ati.
Kjo nuk është veti e muslimanit të devotshëm, muslimanit të mirë. Dembelia, përtesa, papunësia nuk janë cilësi të muslimanit. Ato janë domosdoshmë cilësi të njeriu që s'ka lidhje me Islam, me Kur'an dhe me sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muslimani duhet me dalë me punu. Çfarë do të qoftë puna ajo? Nuk duhet me zgjedh punë e as me refuzu punë, por duhet me të bas të dashur punën në zemrën e ti dhe pastaj me dhonë kontributin e ti, edhe Allahu pastaj jep prej rizkut dhe bereqetit të ti. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhon Hakim ibn Hizamin radiallahu anhu që shikoni që mos lip. Thot Sejid ibn Musejib radiallahu anhu se Hakim ibn Hizami ka thonë se eltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa atini. Një ditë për ditëve shkova të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i lipa, thash oj dërgumi Allahut, ndihmom se s'kam, kam nevojë. Thot edhe më dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj mas një kohë përsëri shkova me lip. E kisha gjendjen e vështirë. Oj dërgumi Zoti, më jap. Thot përsëri më dha. Pastaj shkova për streti me lip. Edhe më dha tre herë, pastaj thonë më tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Hakim, o Hakim, tha kjo pasuni është e amull edhe jeshil. Njeri sa të ketë nuk ngjihet. E amull edhe jeshil. E gjipo, des amull kur thash, desa të bajaldisesh nuk nalesh. Zakonisht ushqimin e hanë, për shembull me mas, ama ta mërësia, pa u bajaldis nuk e len. Andaj mashtrohesh. Edhe jeshil e këndshme, e lezetshme, don me pas sa s'ban. Sikur se ka njëherë hajvanati i cila hen në më thonë në detelin e shef e jeshit han panal dhe i sa të bod tupan e masërën galen me shnosh ose me shpëtu se më ndryshe në gorë. Kështu është dhe puna e njerit mas dunjas hulve të në hadhira dhe dunjaja është e amull edhe është e jeshit. Femen akha dhe u bisekhavet i nefsi buri ke lëfi ku shemer këtë dunjan me bujari dhe fisnikri, pa e në shmove të vetën, Allah je bereqet në te. O më në eka dhe u bëjshrafi nefsin, e kush e merë këtë dunja, tu e në shmove të vetën, me qdo kusht, ja ka me marja s'ka, ati Allah usje bereqet këtë pasuri. Pas e thot, o kjane ke ledhi je e kuru vële e shpaj, kë njeri i njën ati që han edhe në ngopet, qëtë që më në dunjasë, kur të vraposh me fitu me çdo kusht i ngjan njerit që han edhe kur nuk ngopet. El yedul ulya khairu min yedi sufla. Dora e lart është më e mirë se dora e ulët. Shikoni çfarë porosi e kujt i dha sahabiu. I cili ardh edhe lypi një herë, dy herë dhe tre herë i dha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ama ja dha këtë porosi mos u mashtron me dynjë. Se sa të kish, kur bol nuk është, kur nuk gjenësh. E i tha tash Hakim ibn Hizami, ja Rasulullah, walladhi ba'athak bil haq, pasha atë që të ka dërgu ti me haq, la arza'u ahadan ba'dak e shejen, hatta u farika dunja. Prej sot, prej kur kujt, s'ka me lip, kur kujt s'ka me e paksu pasurin duke i lip ati deri sa të vdes. Thot Ebu Bekri radiallahu në kohën e ti kër ishte kalif e thirë të Hakim ibn Hizamin të merë hisën e vet e pasurin që i takon dhe ati nuk e mërke. Omeri radiallahu njët e thirë gajtë e mërë hisën tonë të shteti Islam u forcu e kishte pasurin për me nda hisët e njerëzve, fitimet e njerëzve, e refuzojke. Thot Omeri, inni ushidukum, ja ma ashar al muslimin, o musliman, one jam dëshmitar për Hakim ibn Hizamin, se i kumdhonat i hakin e vet me marë për pasurisë shtetit, e a i ka refuzu. Pse? Sepse, ja ka dhonë fjallën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
se pas këti rastit kër kujt mos ka me i lip, mi e paksu pasurin për me shtu pasurin e vetë. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhari dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre. Hajde tash, merë shembull këtë rast, edhe shembullin e kujt duhesh për musliman dhe sot. Shkoj lipi, kishte nevoj. Domthonë nuk është në rast që s'ka po, ka pas nevoj. Ama i ka thonë pejgamberi se ka dalë gjallë. Lipe një herë dash, lipe dy herë dash, lipe tre herë dash. Ama nuk ngopesh me këtë dunjë. S'ka fund kjo punë. Si ti vazhdon kështu, kemë me të lips. Mjaftë më çiki. Mjaftë më çiki. Pa unë do, ja dha bllafin, edhe kur, mo kishte hisin e vetë. Shtetit që e donte atyre si pas meritës. Tha mo, i këmë dhonë laf për nga meri se Allah shër kur, ma nuk e preki. Andaj, thot Imam Ibn Hajar, rahimullahu ta'ala, komentimin e këti hadithit. Thot, Hakim Ibn Hizami, nuk e mori mua dhe hakun e ti, pse, shikon, që ka shumë rëndësi, sepse filloj të frigohet, nëse e merë dhe hakun e ti, do t'i bëhet zakon me lipë, do t'i bëhet shprehim me lipë, edhe do të kalon prej kërkesave dhe lypjeve të tia për gjëra që ka nevoj në kërkimin dhe lypjen e gjërave që nuk ka nevoj. Janë luksus për te. Edhe e ndali vetë vetën nga kërkesa për të bëhet terbije dhe për t'i lanë gjërat e dyshimta e për të vepru vetë ma që është e sakë dhe pa dyshimta. Dhe dëshmoj për këtë gjë Omeri radiallahu anhu, pse që ta din shkakun pse Hakimin Hizami nuk e merr hisën dhe hakun e vet në pasurinë e përgjithshme të shtetit islam. Andaj muslimani e ka për obligim të përgjigjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ta merr shembull, dhe ti merr shembull muslimanët e parë e të bëhat për atyre që jep, jo atyre për atyre që lip. Për atyre që jep, jo për atyre që kërkojnë. Sepse kjo nuk është sesi e lartë, edhe nuk është veti e mirë, që instalohet në mendjet dhe zemrat e muslimanëve. Në kjo është porosia që e marim nga kjo hadith, që me dhanë, jo me marë. Me u bo vazhdimisht shërbim tjerëve, jo tjetë më vendosë në shërbimin tante. Gjithashtu prej mësimeve dhe porosive që dalin nga kjoj hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vlera e shpenzimit. E kemi të tregu në desin e maharshëm, po ka nevoj me potensu. Se Allahu dhe gjelatë kërë e përshkua njeriun, mes tjerave, edhe këtu ka nevojë do mëmosë cili për neve me i lexu ajetet që flasin për insanin Kur'an. Se si Allah e përshku tabiatin e ti, natyrën e ti. Thot Allah dhe gjelat u juhibbunaha hubben gjema. Njerëzit e duhen dynjon me dashurit madhe. Kjo është tabiatin njerit. Ska njerit që nuk e duhen dynjon. Se siri. Ama do ti duhesh me kontrollu vetë vetën. Shumë se në njëri don. Ama jo të gjitha me çdo kush do të më arrij. Edhe çka të mëson Allahu dhul xhelal që pasurinë të cilën ti e don. Edhe ki qef me grumbullue. Edhe ki qef me numërua, kështu Allah e përshkon njeriun. Jema amale fatad, emlet pasurinë numëro. Gzim, kur t'i rënite ciglat. Qef, s'ka shqipe. E ti një mjërë mi pas, s'ka ka dhe të herë diti në mërënëj. Apo shtohon ata, dhe vetë nuk shtohon. Ama qef, të abjati njerit. E tash, këty njerit, Allahu dhe gjerë i të regon, se e, mëse këshirë sa pare i ki, këshirë sa jetë. Pse, sepse këtë që të ka dhe në Allahu, ti nëse e jep, Allahu ta kompenzon, ta zëvendëson dhe ta shton. Andaj dhënja është vepër me vlerë, të cilën ta vlerëson Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht, për me dhonë, dush me pas. Për me pas, dush me punu. Shikon, kjo është ajo koncepti islam. Me dembela s'ka punë. Se për dembeli s'ka herë kërkush.
asaj për vetës vetë. Andaj Allahu i madhërisht kur të nxit ti me dhon, automatikisht nxit me punu. Që të kesh për me dhon, se për ndyshe s'ki çka jep. Dhe normalisht ti jesh pi atyve që jep, jo pi atyve që lip edhe merr. Për me tregu ndershmërinë tonë dhe se zemra jote është e pasur. Kjo është porosia e asaj dora e lartë është më e mirë se dora e ulme. Kurse Allahu dhul gjelal, çka thot? وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Çdo gjë që ju shpenzoni, për itë Allahu dhul gjelal, Allahu është ai që va kompenzon. Çdo gjë, unë për veti jam i bindur 1000%. Se nuk ka dinar të cilin e kemi dhënë, e Allahu se ka shumë fishue në kompenzim. Edhe se cili për muslimanve që ka dhënë sinqerisht, kur do që ka dhënë, e ka pa vetë, se atë që e ka dhënë, Allahu ja ka shumë fishu në kompenzim. Edhe atë edhe qëka? Zotë nëse dunja e ashtë këtë kompenzim, se s'ka më blej pare me malë, kompenzim është këtë ajo ekonomia e vjetër e biznesit. Se ka malë shumë, pare ma pak, e tash bëhet kombinime. Nëse do ti me bo kombinim të fitues, bënë me Allahun dhul gjelal. Shka dhe që jep, ai ta kompenzon shumë fish, ma shumë edhe kur nuk hupe saj. Në divamin këthirë, rahim Allahu ta'ala, shka dhe që shpenzoni, në atë që urnën Allahu dhe që është e lejuar, Allahu ka për t'ja kompenzuar juve me zëvendësim në dynja, e në ahiret me sevap edhe shpërblim. Shikoni, ku ka ma mirë, dy herë për të pagunë, në dynja ta kthesi pasuri, në ahiret si sevap. Andaj, mos gabo, mu bo tësho, kër njën, dykush të lip, ndihma për në projekt, mu bo kërse se ki pa, se na këshpesh e në ndodhë, na për grupe ndryshme të vibirë, këti nati, e shkundi kush në projekt që ka me një muhe, e shumë shok tonë, vlazni i gjemot, ka përcenjë sëtuti që si janë të e po. Ska një, s'pëti që ka përbohë, ta e që ti është. Këti i këshef, këti një. Se ta shëtë për të rathëtona i grupi i vibirë, se veç e bën info, për të ka po filoni. E këta shëtë të svala që se këmë po, më se bën të shë. Se se i dhimën parët. E ka lidhë me damarin e zemrës, dinarin. Si ta heke, i zgjidhët zemra. Andaj, ku do që njën, jep, merë hise, merë pjesë, ka pak. Me 10 dinar, 100 dinar, 5 euro, 10 euro, 50 euro, sa të mundësh, merë pjesë. Më se bënë kopratës. Mundohë që t'jesh në veprat mira hise dorë. Për këtë që këtë që jeni këtë përfolion, nëse, ju e tini ku jeni, kusini. Edhe ku mirë një pjesë, kusë mirë një pjesë. Se s'kam qefu në gjemati me këtu se vëllaj u folio në për ata që s'janë në gjemi. Jo, për neve, për mu dhe për ty për folio. Se cilë e dimi ku i kemë, ku i jemi. Edhe morë mundohu me bo tërbije vetën tonë, me morë pjesë punë të hajrit. Jo, më ushtirë se vëllaj, s'ashtë kjo për muë. Se unë e ma shumë, ja, po se s'ashtë kjo për muë, se unë e bojtë dhe punë tjera. Shka bënë ti? Shka bënë ti? A më në që kita e që e bënë ti është shumë? Shka bënë ti? Alë këtë jetën e japin e thot pak, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të kesha dasht, me dhon jetën për Allahun, e mu në gjallë, përsëri me dhon jetën për Allahun, e mu në gjallë, përsëri me dhon jetën 10 herë. Ti shka menove, i kipo 4-5 punë, edhe menove se unë e shakon bo, ku kush ka bo, atë mashtran shejtanin, atë vjen vezvesi, me dhon vallaj, bravo, mashallah, si ti ku kush punën. Edhe bomba, ti kipo tash merë pa usë. 10 herë dhe me dhonë jetën për Allah është pak. E ti, 2-3 sati ke arghjitë për Allah në gjitha dhe pashë duke të vetja se s'ka me ti. Andaj, mos gabo me të mashru shëjtoni, me thonë që vëllë, une e bona një punë, tash tjetë në t'japin pare, une s'po ja. Se këtë të kanë si e i kopratë, ki problem me nefsin tanë, ki problem me imanin tanë, ka një dunjoja në zemër, me ndonë si kemi e tu 100.000 vjetë, haron si kime vdek nesër, që e sada ka me të me ty, që e kime gjitha Allahu, ke tjerat, i ke hup. Thot imam Nevi, rahimullahu ta'ala,
Këtë hadith ka nxitje për shpenzim në punët e hajrit dhe myjde për kompenzim nga dhuntit dhe begatit e shumë të Allahut dhul gjelal. Andaj, ai që jep letjet i bindun në premtimet a Allahut se Allahut ka me va kompenzu me hajr, ka me va kompenzu me ma mirë se sa ajo që e ka dhonë. Me ma mirë se ajo që e ka dhonë. Bile bile me konti trektari me në qurë. Nëse me bo të rekti me njëzit që të mashtrejnë edhe të rathëtejnë, bënd të rekti me Allahun dhu gjerarë se aje nuk mashtrejnë nuk të rathëtejnë. Me kom pak me i menqëm, unë edhe ti. Këtë biznisën dë një që i bëjmë me njëzit që na të rathëtejnë e i të rathëtejnë i këshim lanë, i këshim bëve shumë Allahun dhu gjerarë. Që atë i s'ka të rathëtejnë, atë i është 100% biznis i fitum edhe me bereqet pe Allahun dhu gjerarë. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rëndësia me qenë i ndershëm. Shumë është çështje e rëndë që mungon sot, me qenë i ndershëm. Me thonë valla që kjo është hise e me, më shumë nuk du. Nuk e du të hujën, nuk du më shumë se që meritoj. Me afton kjo që e kam, më mundu me djerës, me hak, me fiturisë këmë ta. Sa e sa haram e bonë këtë rëtim, sa e sa njerëz i marin atë që nuk e meritoj. Prej punës edhe angazhimit vetë. Pse? Se nuk është ndershëm. Për shemull, kjo ndodhë shumë aspekte. Orari i punës, 8 orë punë, për shemull. A i bën 8 orë punë efektive? Apo vetë shkon në rinë? Edhe pra që ka shteti, shkon të u shenë prej mrena, kur në shtetë punën njërez që rinë ka 8 saat në punë, ama nuk punën 8 saat. Ka dalim. Me nejtë 8 saat në punë edhe me punu 8 saat. Rinë e 8 saat, a shkon për nora 8 dhe nora 4 në punë. Ama më jam mledh ato 8 orë. Sa dalin punë efektive, ndoshta as 2 orë, as 3 orë nuk dalin. Dhe për këtë shkak, një punë e jotja du të me zgatë 2 javë, du të me zgatë 20 ditë, du të me zgatë 10 ditë, du të me zgatë 5 ditë. Edhe pësa e punë me konë që jetë e punëtorë në punës, që janë me 10 ramia për shemë në shtetin tonë. Me 10 ramia. Me konë që të gjithë punën punë efektive, ka 8 orë ja hapin hakin punës, atër të gjithë punët e tonë, asë du të me pritë ka 10 ditë. Asë 10 saatë nuk du të me pritë, nështë e për 2-3 saatë kryen. Ama nuk janë të ndershëm. E të shkinë në punë se nuk është ndershëm, se edhe shefi i ti nuk është ndershëm. Ky shef se nuk është ndershëm, se sa edhe drejtori i ti nuk është ndershëm. A i drejtori se nuk është ndershëm, sepse edhe ministri i ti nuk është ndershëm. Pse ai ministri nuk është ndershëm, se edhe kryeministri i ti nuk është ndershëm. Edhe kështu shkon zinxhir. Edhe pra shteti nuk zhvillohet, nuk ecë përpara. Edhe kur jemi na të ndershëm, atëherë jemi të ndershëm kudo që punojmë. Puna është me kontratë, valla se më pagun, s'punohet për kaqë. Puna është me kontratë, e ki rogën për shemull 200 euro edhe ki rogën e punës 8 orë. E ki pranu këtë kontratë, po, jepja hakur. Tjesh i bindun, se nëse ti i përmbash kontratës, bën 8 orë efektive për atë rogë që është e vogën, Allahu ka me ta kompenzue me një punë me kontratë më të naltë edhe me punë më të lehtë. A mënë si të i bën hile që asaj pune, ki me upë edhe atë fund, edhe nëse merë parën, Allah s'ka me dhënë bereqet në te. Dhe për këtë që kjo është ndershmëri, mja dhënë hakin punës, me fitu punë, riskën me djerës, me mund, jo me hile dhe mashtrime. Edhe me ndonë se dikush e mashtroj punë dhënësin, shefin, se do më i zoti i menqëm, jo Allah ke mashtru vetë vetën. Se di kontratë edhe muslimoni i përmbat kontratës, e përmbush obligimin e vetë, edhe i ngejl ati me kryo obligimin e vetë, pas të shefi. E kreu ati Allahu jep bereqet, se kreu ati Allahu jahu bereqetin, e ti të pagun si pas meritës tënde. Andaj, muslimoni du më go tërbije me koni ndershëm, me merit, me nder, me mund, me fitu riskën e vetë, edhe qka, mësë me lakmu shumë pasurin e huj,
atë që e ka le ta përjeton si pasurit vetën, edhe le ta përjeton vetën si mbret me atë që e ka. I mjafton ajo që e ka. Se pasuria nuk është në numrin e pareve që ki ti, nuk është në llogarit bankare që i ki ti, nuk është në kapitalin që i ki ti, nuk është në toka që i ki ti, në kere që i ki ti, në dyqana që i ki ti, nuk është. Kapitali, pasuria është në pasurin e zemrës që ki. Lejse lgina anë këfrët il ardhë, inë me lgina, gina lë kalbë, nuk është pasurit ke shumë malë, pasurit është ta ke zemrën e pasur. Wallahi, wa billahi, wa tallahi, shohim na vazhdimisht njerës që nuk janë shumë zengina, ama kur të vjerë puna me dhonë, është i pari që jebë ma shumë se zengini. Pse? Sepse ai zemrën e ka të pasur. Ki zengini ka shumë pasuri, ama zemrën se ka të pasur. Andaj edhe na duhet me qenë dërdhon me atë që na ka dhënë Allahu Gjallëzuar, që të na e kompenzon Allahu dhe të na e shton nga bereqeti i ti. Dhe Allahu i madhërisëm, shikoni, kur fletë për muhaxhirët që e lanë dynjan, e lanë shpijen, e lanë dyqanin, e lanë pasurin Meke, edhe shkun Medine, me analizu thellë hijretin e sahabeve nga Meke në Medine, del që na shumise për neve nuk do ta kishim bëhet hijret edhe me paskon me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sa për shembull ti në shtëpi mendesi po e bën 30 vjet, 40 po ti bën, edhe vut çka me lon shtëpin për hir të Allahut xhelal, dyqan mendesi e blete me lon për hir të Allahut, tok mendesi e blete me lon për kejt të shtu ishte madhvesha. Nëse do një bojë i gjratë, le në shpijen, le në pasurin, kejtë të në hasti ku dushko. Elan për Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe ardhen Medine. Kur gjofë? Vetëm të eshe dhe veta. As ari, as pare, as kartena, bankare, kur gjofë? Vetëm të eshe dhe veta. Logike është noshtë, është që ata mu shpërndane për rukët e Medines me lipë. Se s'kan kur gjo, as buk me hongri. Dhe ju dini, si sh i kam prit e nësart, u kam dhon dhoma, u kam dhon, dhe më dhon pasuri, toka, u kam dhon ketë, se s'kan kur gjo. Mirë po, këta nuk e keshë përdojnë si tohën. Ej, valla, na kina punu, kina bo hijret për Allah, këta është në animoni, bëni gajret, se na që kina bo hijret, punë të madhe kina bo. Na i në aktivista, neve të për animoni. Ti e bën për me dimu, diko që e bën që Allah me që përbri. Në jetin të në, përshka e ki, kontroloj e vetën të në, mësë finë filma, mësë prish përblim për njëzë, pritë e për Allah për gjelar. Edhe muhaxhirët, e nini vetën krenar, e nini vetën të pasën me imanin që kishin, heqin si efendi, heqin si bejler, heqin si zenginan me dine. Edhe njëzit kërë i shifi për jashtë, të shenë këto, mashallah, këto janë sigurisht kanë shumë. Ata s'kishin kur gjohi, që këti këshin lënë meke. A më kërët shenë, kërë kur se mërvesh, a i s'ka buk me hongër të shpija. Pse, krenar, i ndërshëm, jo me shku me vesh të eshat matë vjetra, e me të po njëzit u dhës, e i që ki për gjuna, që këna ti një mojnë në ti. Se këta janë këfinta, që ti mësën shejtoni, ti më bo, dhe më thonë objekt, këtë dënjoja me ta kajtë halin ti, me ta pas gajlin ti. Jo, zërë ti me marrë veshë, në akam, asë kam. Kur të më shofë shpijash, me nëse milioner jam une. Aralisht, do shtë asë kam asë bukë më ongë. Pse? Krenari i kam une. Jam i ndërshëm. Mjaftën ma që më ka dhënë Allahu. Se Allah e dinë ma mirë sa më duhet muhe. Thotë Allahu dhu gjelalë në Kur'an, للفقراء الذين احصروا للفقراء الذين احصروا في سبيل الله فقراء جنبتن روك لا يستطيعون ضربا في الارض نكموند المدال مفتو برشكاك الثونا وكي كان يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف ان يرانتي يلوغاريت باسانيك për shkak ndershmërisë të tyre që kishin, ta arifu mbisi ma hum,
Kur t'i shofsh pak ma me vëmendje, mund ta hetosh. Ora e selun e nase ilhafa, ama ta kur nuk lipim për njerëzve lipje. Se dikton e ki fështirë me dikton, lëdhë u këthu ki, ku me di sa ka. Pse së është krenari, ndërshëm, nuk e zga dorën dikush me një mu, ata. Al-Baqara ajeti 273. Do thot, thëjnë ulemat, injëranti që i shef vetën punë si përfaqësore, nuk mundet me kuptu që ky a ka, apo nuk ka. Edhe, përshkak se a i mundohet me majt vetë vetën edhe kur nuk lipi njerëzve gjera. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka urdhënuar një gjë të tillë. Thot, Auf ibn Malik el-Eshja'iu, radiallahu anhu, kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ishim të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ishim a 7, a 8, a 9, edhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jepja një besën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, e na ishim njerëz që rrishtas ja kishim dhon besën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I tham, çka me ta dhon besën? Tha, jepja një besën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka me ta dhon besën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, hape dorën. Ja dham dorën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, ma jep një besën. Çka? Vetëm Allahu ta bëni ibadet dhe ati mos t'i bëni shirk. E para, t'i falni 5 kohët e namazit e dyta, dhe të respektoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e treta. Wa asarra kalimatan khafiyatan, dhe tha me zotë ult, wala tesalu an-nase, dhe të mos lipni pi njerëzve. Shikoni, wa mori besën këtyre 7-8 vetave që ishin, që adhurimin Allahut një, të mos i bën shirk ati, të falin namazin, të respektojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dhe katër të ndërën, mos lipin për njerëzve ku nisënd. Thot, falekat rajtu ba'du ulajke, i kam pa këtë shok të mi pasaj, i kam pa këtë shok të mi, edhe shkopi kër i bindë të në tokë, nuk i lipë të për dikujtë. Si thejme na, mangat beqat kalike, mangat beqat thikë, mangat beqat sahanë, edhe shkobi kër i bikën tokë, e mirë të vetë, nuk like kush me afru ati. Këta ditë të transportoni ma muslimi sahin e ti. Pse? Për më vëtë të rëbije me konë krenar, mësë më bëllë lips. Pse? Sepse aj që bënë të rëbije me lip, që a thotë për nga meri së Allahu harisham, për ata që lipin pa nevoj. Kjo është gjithashtu shumë më rëndësi me ditë për mja thonë vetës edhe tjerëve. Transportoni Imam Bukhariu rahimullahu ta'ala dhe Imam Muslimin dy sahihet e tjera, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, vazhdon njeri me lyp pa të drejtë derisa të vjen ditën e kiametit, edhe fytyrën një copë fytyrës e ka pa mish, një copë e ka me mish e likur, një copë e ka veç do të skelet, veç kafka e ti pa mish. Pse kjo? Thojnë ulemat, do të për ta nënçmu Allahu dhu gjelal në ahiret, edhe për t'ja nxjerë në shesh hilet dhe mashtrimet e tia që i ka bo për me lip aj pare prej njerëzve. Dhe porosia e funde që dërnë nga kjo hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të inkurajojmë njëri tjetrin në punë, me djerës dhe me mund, në fitim të pasuris me halal dhe për dhonë nga kjo pasuri, atë që nga ka dhënë Allahu. Dhe t'jemi të bindu se atë që japim Allahu në kompenzon, duke u mundu që t'jemi të ndershëm dhe të ndim si pasurin zemrën ton atë që në ka dhënë Allahu, dhe të me aftohemi me te. Elusim Allahu në madhë, Zotin në arshit madhë, në bënë prej këtyre burave të ndershëm, fisnik, bujar, njerës që mundohen me qenë në shërbim të islamit dhe të njerëzve nevojtar, kurdo që janë ata dhe kurdo që paraqitet nevoja, duke mos u mashtru me mendu se punët e tona që i bëjmë janë bollë, por çka do që bëjmë e bëjmë për vete, edhe ajo çka do që bëjmë e kim kena me gjetë Allahu dhe dhe siç problem, nëse bëjmë punë mirë shumë, atëre e gjejmë shpërimin e madh të Allahu, nëse bëjmë punë pak, atëre aca kemi punu, kemi gjetë të Allahu dhe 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 rësim Allahu të ne e bëjmë të dëbishme dhe veprat mira, dhe e të njëtën në fjarë dhe vepra, dhe ashtu se kërse Allahu në gëzon me këto me gjithet të hajrit, të mësojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në dunja. Allahu na gëzoft me takimin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ahiret.
والله تعالى أعلم. صلى الله على محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.